të dërguar vëllezër dhe motra besimtare. Padyshim që jemi në një moment shumë të veçantë të vitit, ku shpërndar nesh është duke ardhur muaji i begat dhe i madhnueshëm i Ramazanit. Kjo është një nga ato kohët ku zemrat e besimtarëve luturohen dhe gëzohen me afrimin dhe me pranim e këtij muaji të begat. Kjo për arsyen se ai është një muaj i cili vjen me bereqet. Një muaj i cili vjen me mëshirë, vjen me falje, vjen me mirësi, vjen me pastrimin nga gjunahet, vjen me bashkimin dhe solidarizimin e njerëzve me njëri tjetrin. E sidomos në kohën që ne jetojmë, ku njerëzit dita ditës fokusohen dhe përqendrohen më shumë tek materialja, tek ajo që është e prekshme, tek ajo që i përket jetës së kësaj bote, nevoja për adhurim, nevoja për atmosferë shpirtërore, siç është ajo edhe muaj të Ramazanit, është edhe më e madhe. Por nëse ne ngrejmë pyetjen, sepse kemi ardhur në jetën e kësaj bote? Pse ekziston në të vërtetë njeriu? Cili është qëllimi i krijimit të tij nga ana e Allahut Xhelle Xhelaluhu? Allahu këtë përgjigje na jep në Kur'an në surën Edh-Dhariyat ku ai thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin." Nuk i kam krijuar xhindët dhe njerëzit vetëm se ata të më adhurojnë mua. Unë nuk kërkoj për tyre, thot, asë një risk e asë një furnizim, sepse në të vërtet është Allahu ai cili është furnizues dhe posedues i një fuqie të madhe. Ne jemi krijuar që ta adhurojmë Allahun Xhelleshanuhu, që ta njohim vetëm atë si ta adhuruar dhe vetëm atij t'ia përkushtojmë të gjitha punët, veprat dhe adhurimet tona. Por në qofë se ndem edhe një pyetje tjetër, po vetë qëllimi i adhurimit cili është? Përse e adhurojmë me Zotin e madhëruar Allahun Xhelleshanuhu? A i sërish nga thot në Kur'anin të lartë, në surën e Bekare ku thot: "Ja e juhen nesu abudu rabbekum ledhi khalakakum, u e ledhi në mirë kablikum, le allëm e të të punë." O ju njerës, pa u drejtohet të gjithë njerëzve, se që të gjithë në fakt janë krijesat e ti, janë robët e ti, ku u thot: "Adhurojeni Zotin tuaj, a i cili ju krijoi juve që jeni sot dhe ata që ishin përpara jush." Por me çfarë qëllimi të adhurojmë atë? Pse të adhurojmë atë? La'allakum tattaqun, në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm, në mënyrë që ju të arrini gradën e takvas, të arrini gradën e devotshmërisë. Por çfarë është devotshmëria? Aliu radhiyallahu anhu, sahabiu i njohur dhe i dashur për gjithë ne, e përshkruan devotshmërinë në fjalën e tij ku thotë: "At-taqwa al-khawfu min al-jalil wal-'amalu bit-tanzil wal-qani'atu bil-qalil wal-isti'dadu li-yawmi ar-rahim." Devotshmëria, thotë, përmblidhet në këto katër fjalë. Ajo nuk është gjë tjetër veçse ti friksohesh të madhëruarit, ti friksohesh dëshkimit e zemërimit të tij, të punosh me atë që ai ka zbritur me librin e tij, me fjalën e tij, me Kur'anin të lartë, të mjaftohesh të kënaqesh qoftë edhe me pak me ai sa ai ka dhënë në jetën e kësaj bote, e të përgatitesh për ditën kur do të kthehesh tek Zoti i gjithësisë. I dërgoi Allahu Muhammedin alayhis salam për t'i qartësuar njerëzit se çfarë është kjo devotshmëria, se ku gjendet devotshmëria e gjithë secilit për nesh. A është kjo diçka e dukshme që ne mund ta shohim në aparencën, në paraqitjen e dikujt, në veshjen e dikujt, në pozitën e dikujt, apo është më shumë se kaq? Apo është më e thellë se kaq? Apo mos ndoshta është një sekret që e di vetëm Zoti i madhëruar dhe askush tjetër? Ai në fakt u drejtuan njerëzve duke u thënë: Ela inna taqwa ha huna, ela inna taqwa ha huna, ela inna taqwa ha huna.
ju drejtuar njerëzve duke u thënë: O njerëz, o besimtar, dijeni mirë se kjo devotshmëria është në zemrën e gjithë secilit prej jush. Vendi ku ajo rritet, ku ajo forcohet, ku ajo zhvillohet, është zemra e gjithë secilit prej jush. Ajo formohet duke vepruar atë që urdhëron Allahu dhe duke u larguar nga ajo që Zoti e ka ndaluar. Duke vepruar fjalë, duke thënë fjalë të mira, duke bërë vepra të mira, sepse Allahu i kërkon, sepse Allahu kënaqet me to, e ti shpreson me këto vepra shpërbimin e Allahut, kënaqësinë e tij, e gjithashtu largohesh nga ato që ai ka ndaluar, sepse ti kërkon të vendosësh pengesë mes teje dhe dëshkimit të Allahut. Një dietar të madh e pyetën duke i thënë: Si është e mundur që ju muslimanët në të njëjtën kohë thoni që ne e duam Allahun dhe në të njëjtën kohë thoni që ne i frikësohemi Allahut? Si mund bashkohet dashuria dhe frika në të njëjtën kohë në zemrën e njerëzit? E ai në urtësinë që karakterizonte ju dha përgjigje këtyre njerëzve që nuk i përkisnin besimit Islam duke u thënë: Ne frikësohemi se mos humbasim të dashurin tonë. Ne friksohemi se mos humbasim këtë dashuri, mos humbasim këtë kënaqësi të Allahut xhaleshanuhu. E devotshmëria është ajo e cila na siguron që ne jemi në rrugën e duhur, që ne jemi në kërkim të kënaqësisë së Allahut, që ne jemi në kërkim të shpërblimit të Zotit të gjithësisë. E kjo devotshmëri do ta dëgjoni shpesh atë të përmendet në muajin e Ramazanit. Si një muaj i shkollës së devotshmërisë, si një muaj ku ne kërkojmë që të bëhemi të devotshëm. Por nga doli kjo lidhja e takvas pikërisht në muajin e Ramazanit? Pse theksohet kaq shumë takva e devotshmëria në muajin e Ramazanit? E arsyeja është e thjeshtë, e qartë në librin e Allahut ku ai thotë: Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, o besimtar, ju është bërë juve obligim agjërimi, ashtu si që ishte bërë obligim edhe për ata që ishin për para jush. Por me cilin qëllim, o Zotë i Gjithësisë, por me çfarë synimi? Në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm, në mënyrë që ju të arrini këtë gradë të devotshmërisë, në mënyrë që në atë muaj ju të forconi devotshmërinë, të afroni më shumë ke mëshirë Allahut, e të largoheni një herë e për gjithmonë nga dëshkimi dhe zemërimi i Allahut fuqiplot, duke ditur që ky muaj i mëshirës vjen me dhuratë, vjen me hapjen e dyrëve të xhenetit, me mbylljen e dyrëve të zjarrit dhe me prangosjen e djajve, shejtanëve, duke ia leksuar njeriu këtë rrugë, rrugën e devotshmërisë. Tani e ke mundësi ta arrish synimin tënd, ta arrish qëllimin tënd. Tani e ke mundësi të ushqesh me atë fjalë të Zotit të Gjithësisë, për të cilën Uthmani radhiyallahu anhu thotë: Leu tahburat qulubuna ma shabi'at min kalamina. Sikur zemrat tona të ishin të pastra, ato nuk do të ngopeshin asnjëherë së lexuar i fjalën e Allahut Zotit të Gjithësisë. Këtë fjalë që ai e zbriti në fakt ne e dimë shumë mirë, jo vetëm për ne muslimanët. E zbriti për gjithë njerëzimin, e zbriti për gjithë njerëzit që ta dëgjonin, ta respektonin, ti biteshin se fjale e ta kishin atë si orientim në jetën e tyre. Pra ta i thot: Huten bim nes. Ky Kur'an është udhëfyës, udhëzues, orientues për të gjithë njerëzit. Por ka dhe një orientim aty i cili është më specifik. Ka një orientim dhe një udhëzim aty i cili është vetëm për besimtarët. E në fakt, jo për gjithë besimtarët, në kuptimin e mjaltit, e ajkës, e uksive dhe mësimeve që ata fitojnë nga Kurani, Allahu thot: Dhe li kër kite e bulave i bethihi, hudhe për një mund të ti. Ky është libri të kënësiri nuk ka asë të lojtë dyshimi që a i është pre Allahut, që a i është fjale Allahut, dhe i thot është udrëfyës, orientues për ata që janë mund të ti, për ata që janë të devotshëm, për ata që kanë kultivuar këtë devotshmëri në zemat e tyre dhe që e praktikojnë atë me veprat, me punët dhe me fjalët që kanë dhënë nga goja e tyre.
ku ne dim që një mysafir i madh dhe i rëndësishëm do të na vijë për vizitë, ne bëjmë gjitha përgatitjet e nevojshme në shtëpinë tonë me njerëzit tanë sipas mundësive që ne kemi. Por nëse ky mysafir është pikërisht Ramazani, ky muaj kaq i madh, ky muaj kaq i rëndësishëm, ky muaj kaq i begat, kjo mundësi e cila vjen vetëm një muaj në vit, kjo mundësi e madhe për të ndryshuar, atëherë si duhet të jetë përgatitja e besimtarit? Patyshim përgatitja më e madhe dhe më e rëndësishme është ajo e zemrës sonë. Shumë për njerëz që tani mendojnë dhe shqetësohen, çfarë do të ha për syfyr? Çfarë do të ha për iftar? Ku do të shkojë të ta bëjë iftarin? Si do ta përballojë muajin e Ramazanit? E në fakt shqetësimi kryesor duhet të jetë: a është zemra ime në gjendjen e përshtatshme për ta pritur një muaj kaq të madh? A e kam pastruar zemrën duke bërë teube, duke bërë pendim, të duke bërë istighfar, duke i kërkuar falje Allahut? A është zemra ime në gjendjen e përshtatshme për ta pritur këtë muaj të madh bashkë me mëshirën, bashkë me begatit, bashkë me dhuratat që ai sjell? E kështu puna e gjithsesisë për ne në këto pak ditë që kanë mbetur përpara se ai të trokasë e të futet në shtëpinë tona, duhet jetë: a është zemra ime e pastër sa duhet, e pastër nga çdo gjuna, e pastër nga çdo mëkat, e pastër nga çdo ndjenjë e cila është negative për ta pritur këtë muaj të madh? Gjë e dytë, vëllezër dhe motra të nderuara, disa prej nesh kanë shumë vite që agjërojnë dhe kanë atë programin e tyre të zakonshëm në muajin e Ramazanit. E din kur zgjohen, e din kur flen, e din çfarë bën ditën, e din çfarë bën natën, e kështu me radhën, e jemi mësuar me këtë lloj rutine. Por që njëri diçka e gabuar. Dhe nuk është ky qëllimi i Ramazanit. Ne duhet ta ndryshojmë rutinën e këtij Ramazani duke e bërë më të mirë se rutinën që ne kishim në Ramazanin e kaluar. Nuk është qëllimi i agjërimit që ne vetëm të agjërojmë dhe të kalojmë ditën duke fjetur. Nuk është kjo devotshmëria. Devotshmëria është që ta agjërosh sepse e ke detyrim, e ke obligim, por bashkë me agjërimin e ditës të lexosh edhe Kur'an, të bësh edhe dhikr, të japësh edhe sadaka, të bësh edhe punë të tjera të mira, duke e forcuar, duke e ushqyer sa më shumë të devotshmëri. Në jetën e kësaj bote, që secili prej nesh e di mirë në aspektin profesional, që nëse nga viti në vit nuk je përmirësuar, nuk je forcuar në atë që bën, atëherë vjen edhe pasojat dhe njeriu qëndron në atë vendin e tij. Në aspektin profesional, në aspektin e kësaj bote, ne jemi na kërkuar gjithmonë që të përmirësohemi, që ta bëjmë më mirë punën tonë. Por në aspektin e adhurimit, a e kemi menduar ndonjëherë që ta përmirësojmë adhurimin tonë, ta shtojmë adhurimin tonë, ta bëjmë më mirë një adhurim e të shtojmë më tepër punët e mira? E ky është pikërisht qëllimi i muajit Ramazan, qëllimi i muajit Ramazanit. Të mos mbetemi me rutinën e Ramazanit të kaluar, por të kthjellohemi dhe të shohim se cila është rruga e duhur duke kaluar ditën jo vetëm me agjërim, por edhe me punë të tjera të mira. Duke kaluar natën me adhurim dhe me lexim të Kur'anit të lartë. Ne dimë shumë mirë se njerëzit që nuk kanë objektiva dhe qëllime në jetë, ata arrin vetëm pak gjëra për të mos të asgjë në jetën e kësaj bote. Po ashtu edhe në aspektin adhurimor, ne duhet ulemi me laps e me letër, me letër e me laps në dorë e të shkruajmë sa faqe do të lexojë nga Kur'ani më lart. 10 lexoja 5, të vit do të lexojë 10, do ta shtojë edhe më tepër. Të shkruajmë sa herë do të sa dikur do të bëj gjatë ditës, sa herë do të bëj istighfar, do të bëj selavate, do ta madhëroj Allahun e lartësuar. Të shkruaj sa sadaka do të jap në ditën e letrën e Ramazanit. Të shkruaj sa vepra të mira do bëj në muajin e Ramazanit. Dhe është vërtetuar edhe nga studime të ndryshme, por mund të jetë përvojë që secili për nesh. Që ajo që shkruajmë dhe planifikojmë, ne jemi shumë pranë me realizimin dhe me konkretizimin e saj në aspektin praktik. Ato që shkruajmë, ne jemi të predispozuar që ta bëjmë dhe ta realizojmë. E ku ka më mirë që ta arrish të realizojë disa objektiva dhe disa qëllime për sa i përket adhurimit. Por sidoqoftë, le të shkojmë tek ajo pika e fundit. Sado që ne më përgatitemi
duke përgatitur zemrën tonë, duke pastruar atë nga tërshijat, nga gjunaja, nga mëkatet, duke shkruar programin tonë, duke ndryshuar rutinën tonë, duke u përmirësuar në mënyrë të vazhdueshme nga Ramazani në Ramazan. Por nuk është qëllimi i këtij Ramazani që të jemi sërish siç ishim në Ramazanin e kaluar. Vetëm ato vepra është forcë, është përmirësim, rritje më shumë në aspektin e adhurimit. Afrohemi më tepër me Zotin e Gjithësisë, bëjmë më tepër punë të mira, bëjmë më dobishëm, bëjmë më pozitiv. Gjithsesi, le të shkojmë tek pika e fundit. Ajo për të cilën ne rikujtohemi sa herë që falim namaz. Kur lexojmë surën Fatiha ne themi Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë o Zoti i Gjithësisë. Edhe për adhurim ne kërkojmë ndihmën tënde. Ne kërkojmë që ti na ndihmosh, kërkojmë që ti na e hapësh rrugën, na lehtësosh rrugën se ne jemi të dobët. Ne nuk mundemi dot vetëm o Zoti i Gjithësisë, nëse ti nuk na ndihmon. Ramazani do të jetë i vështirë për ne, nëse nuk përmbushim këto pak pika, po edhe nëse ne nuk lutim Allahun që ai na ndihmojë, që ai na jap sukses, ai na jap fuqi. Prandaj i dërgoi Allahu Muhammedin alayhiselam mësonte sahabëve disa për këtyre në mënyrë specifike që të thoshim pas namazit Allahumme e'inni ala dhikrike wa shukrike wa husni ibadeti. O Allah, më ndihmo, unë jam i dobët, nuk mundem vetëm, me të gjitha këto vështirësi që unë kam, nuk mundem i vetëm, o Allah, më ndihmo, që të të përmend, të të falenderoj dhe të të adhuroj në formën më të mirë. Në Ramazan ne thamë që shejtanët janë të lidhur. Dhe kështu njeriu është më i fortë për bërë punë të mira. Dhe është më larg gjërave që ai mund të bënte, të këqijave, çytjeve që kishte jashtë muajit të Ramazanit. Por urtësia e Zotit të Gjithësisë është padyshim e madhe. Nëse ne gjatë vitit themi, shejtani është ai që më nxiti. Është ai që më hodhi me zvesa do të shkopa dhe e bëra atë mëkat, e bëra atë punë të keqe. Por në Ramazan ku ai është i lidhur, është i prangosur. Me këtë duhet të jemi ne përballë. Duhet të jemi përballë me veten tonë. Duhet të jemi përballë me veten tonë sepse nëse kemi diçka që vazhdojmë ta bëjmë, dhe ajo është e keqe. Atëherë nuk është nga shejtani, por është zakoni i keq që ne kemi formuar, është vetja jonë, ne duhet të vini përballë dhe këtë muaj ta përdorim si shkak për të ndryshuar zakonet e këqija në zakonet e mira. Për t'i lënë veprat e këqija dhe për t'u kthyer tek rruga e Zotit të Gjithësisë, për t'u përkushtuar atij i gjithë në adhurim, duke adhuruar vetëm atë dhe duke qenë një rob i sinqert, i përkushtuar dhe i dorëzuar totalisht përpara Allahut xhaleshan. E lutim Zotin e Gjithësisë që na mëson të gjithë të arrijmë muajin e bekat Ramazanit. E nëse na mëson që të arrijmë Ramazanin, ne mundsof që ta mbushmë atë me punë dhe me vepra të mira sa më të shumta. Na dhe Allahu dëshirë dhe fuqi për të adhuruar më tepër në Ramazan, për të përkushtuar më tepër në Ramazan. E lutim Zotin e Gjithësisë që ta i pastrojë zemrat tona. E lutim Allahun që ne shohim që na falë mëshirën e Tij, na falë beqatitë e Tij. E lutim Zotin ta pastrojë nga çdo e keqje, nga çdo gjuna. E lutim Zotin që ta bashkojë të gjithëve në xhenet.